Говорит Москва. Говорит Москва. Përshëndetje. Historia moderne shqiptare nisme lidhje në Prizrenit në vitin 1878. Lëvizje politike kombëtare me të cilën realisht nis dhe promovohet para botës aspirata e shqiptarëve për shtetë formim dhe të gjitha trojet shqiptare. Kërkoj nga regjia foto numër 1. Është një pitur e njohre kuvendit të Prizrenit, ku Abdyl Frashë, ideologu i lidhjes shqiptare të Prizrenit, flet para një auditori gjithë kombëtar, po ku bjen në sy figura të shquara kombëtare nga Prizreni, Suleman Vokshi, Omer Prizreni e tjerë. Por, si çdo lëvizje e madhe, kombëtare, politike, revolucionare, të themi duke përdorur fjalën revolucion në kuptimin e një lëvizjeje të madhe ndryshuese në shoqëri, ka pasur nevojë dhe për dikë që të shkrepte armën e parë, pushkën e parë, si i thonë. Kështu ka ndodhur në revolucionin amerikan, kështu ka ndodhur në revolucionin francez, anglez, në të gjitha lëvizjet e rëndësishme botërore, kështu pra duhet të ndodhte dhe në lidhjen e Prizrenit. Historia jonë moderne nisi me këtë shkrepje arme. Kjo ka ndodhur saksisht në dim datën e saktë personin që e bëri, vendin ku e bëri, ka ndodhur në 27 gusht në Prizren. Autori është Ramadan Zaskoci, një djalë nga fshati Mamës i Lumës i Kuksit të sotëm, 18 vjeç, punonte si kamarier në Prizren. Në Prizren ndodhej telegrafisti i Pashës që Mehmet Ali Pash Magjari, si që quante populli, po në fakt ishte një Gjermani konvertuar në musliman, një aventurier i ardhur në Perandorinë Osmane. Ky kishte ardhur nga sultani me mision për i detyruar shqiptarët të zbatonin vendimet e Kongresit Berlinit për të shuar teritore në dobi të fqinjve, në këtë rast në Mali të Zi. Mehmet Ali Pasha ishte i shoqëruar nga disa batalione ushtarake, por komunikimin varej vetëm nga një telegrafist, dhe telegrafi atëre ishte çfarë është sot interneti e telefoni e gjitha së bashku. Vrasja e telegrafistit, i cili e fyeu të djalosh Lumjan në kafen e gjatë kohës që për i shërbente, e la mareshalin turk, bante gradën më të lartë atë të mareshalit, e la pa komunikim me qendrën, jo vetëm me Stambolin, por edhe me Shkupin, ku kishte kurut dhe mund vinin përforcime ushtarake. Kështu që ngeli ngujua në Gjakov, afër Prizrenit, ku u rrethua, dhe u vra pas disa ditësh në 7 shtator, 1878, pra arma e këti djali, ku se janë nisi historinë moderne shqiptare në kuptimin që kur nisi lidhja shqiptare Prizrenit, në kuvendin e Prizrenit, në
qershorin 1878, pra 2 muaj e ca më parë, askush në Europë nuk e mori shumë seriozisht, sepse mendonin e ka krijuar qeveria Osmane. Për të shmangur vendimet e Kongresit, zbatim në vendimet e Kongresit Berlinit. Dhe shqiptarët i shikonin si një popull të ndihmë muslimane, e cila ishte në urdhrat e sultanit, shtira i sikur, do me të në rebeloj, po për sëri i binde e ati. Dhe kjo ishte arsyeja dhe që detyruan sultanin, fuqit e më dha, të dërgonte, të qënte një të dërguar, të nivellit të lartë, për t'i bindur, do me të në bindi ti ata rajat e tu, musliman, ky është Mehmet Ali Pasha, i cili në fakt është Gjermani Ludwig Karl Friedrich Detroit, i konvertuar musliman, prandaj populli e quan metalli e murtat. Do me thënë, murtat është ai konvertuari. Dhe vrasja e mareshalit turk, shumë të njohur dhe në botë, nuk, në atë kohë, bërë një përshtypje të madhe në Europë, aq më tepër rreth anës si u vraj rrethuar për rreth një javë bashkë me ushtarët, rojen e tij personale, disa batalione ushtarësh. Pra, këto rreth anës se si u vra bën që Europa, bota të shikonte që shqiptarët nuk po bëjnë një lojë me sultanin, me këtë lidhjen shqiptare të Prizrenit, por e kanë seriozisht dhe u përgjakën me perandorin deri edhe duke i vrarë njeriun që e kështë përfaqësuar në Kongresin e Berlinit. Mehmet Ali Pasha e kështë përfaqësuar perandorin Osmane në Kongresin e Berlinit. Kështu pra, nisi historia moderne Shqipëris nga një djalë Kuksian Ramadan Zaskoci, i cili shfaqet përsëri në 1912, kur ushtria serbe arrin në Kukës dhe po dilte në Durrës, ishte fundi tetorit 1912, Ismail Qemali nuk ishte nisur ende në Rom, në më falni në Vjen, do nisej në 5 nëntor, dim datën e saktë 30 tetor, kur serbet ishin duke yrë në Kukës, në Lumë, dhe qëllimi ishte të dilni në Durrës dhe të blokonin rrugën, si shdjet Ismail Qemali do arrinte në Durrës në 25 nëntor. Nëse do të kishte arritur kësaj, Ismail Qemali nuk do kishte ku të zbriste nga anijet austriake, dhe Vlora po ishte blokuar nga flota greke nga deti, kështu që do mbetej pavarësia e Shqipërisë pa u shpallur, ose do arrija e ajo që do thoshin fqinjit balkanik me dashakejsi që shqiptarët nuk e shpallin nga brenda pavarësin, pa e shpallin nga jashtë në Vjenë. Por përsëri u shfaq Ramadan Zaskoci dhe pikrisht në 38-or, kur në 38-or 1912, kur agentët e Serbisë thoshin në kohën që Serbia po ynte në Kukës agent në lumën e sotme dhe të ateshme, që Turqia po fiton për t'i vënë në gjumë kuksianët që të mos ngriheshin në luftë, Turqia po fiton luftën, një kohë Turqia kështë arritur në portat e shpive dhe si shtot kënga e famshme është Ramadani u tha që Ramadan Selmani njëtë në këngë me emrin e tjatit, ju drejtuam me fjalë të famshme që përsëri ky ish kamarier e shptoi rrjedhën e historisë kombëtare të Shqipërisë. Kërkoj nga regjia videon.
sot qeveria shqiptare që ve tra atje ku forcat serbe donin dikur kufirin në Kalimash, kryeministri Rama duhet ta di se si punë këtij djali të thjesht Lumjan, ka mira djem Lumjan sot. Miru pafshim. Говорит Москва. Говорит Москва. Салют!